Një infektuar me koronavirus në shtëpinë e bardhë. Një pjestari stafi të shtëpisë e bardhë në Washington ka rezultuar infektuar me koronavirus. Kjo ka bërë që të rritet shqetësimi për përhapjen e infektimit dhe rrezikun që mund t'i kanoset presidenti Donald Trump. Shumica e agentëve 007 nuk mbajnë maska, siç nuk mban as presidenti, por janë ata që kanë lidhje direkte me njerëzit dhe mbështetësit që përpiqen të afrohen me Trump në çdo ngjarje zgjedhore. Pak javë më parë, dy zyrtarë të Pentagonit u zvendësuan pasi u ndjen keq.